Yen imprint. Keni një fëmijë hiperaktiv. Pra fëmija juaj ka këto karakteristika, vështirësi në përqendrim, s'mund të riqet, ka sjellje impulsive, energji të tepërt dhe vështirësi në ndjekje në rregullave. Sigurisht gjithmonë nëse dëshironi mund të konsultoni dhe me një mjek ose specialist të fushës, unë do flas vetëm për sa i përket anës edukative, pra si mund të shfrytëzojmë energjinë dhe impulsivitetin që ka ky fëmijë në të mirën e tij dhe shoqërisë ku ai jeton, jo vetëm tani, por dhe në të ardhmen. Mendimi im personal, në bazë të eksperiencës dhe kërkimeve që kam bërë, por dhe punës që këta fëmijë kam bërë së bashku me mua dhe prindrit dhe rezultatet e arritura. Mos haroni, planifikoni, çfarë do bëni, organizoni, si, kur do e bëni, dhe bëni durim, shumë durim. Ju premtoj që do habiteni nga rezultatet që do merrni nga ky bashkëpunim fëmijë prind. Lejomuni t'ju them se ju jeni me fat, sepse fëmijë të tillë kanë nivel të lartë energjie dhe kreativiteti. Le ta shfrytëzojmë këtë në të mirën e tyre. Sigurisht mund të konsultoheni patjetër dhe me profesionist shëndetësor. Ju duhet që gjatë gjithë kohës t'i thoni mos e bëj këtë, mos e bëj atë. Atëherë ju lutem, ndaloni së bëri debat me të. Nuk është kjo zgjidhja. E kush është zgjidhja? Zgjidhje të cilën e rekomandojnë kudo në botë, por ndoshta ju akoma nuk jeni të informuar. Është që t'i afroni fëmijëve tuaj të bëjnë aktivitete të ndryshme. Planifiko. Mund të kërkoni këtu një ndihmë nga mësuesi i fëmijës tuaj ose nga specialist të fushës. Planifikoni aktivitete, lojra, shëtitje, sport, notë, kërcim, muzik, ushtrime, shash, shëtitje në natyrë, yoga, meditim, afrimi me Zotin, çfarëdo feje besoni. Mos haro, i japim fuqi fjalës, komunikimi, dialogu të mirë dhe bëjmë durim. Edukimi dhe ndryshimi prej ti, pritshmërit e prindërve, pasi shohin një material në YouTube apo kudo tjetër, e provon një ditë, 2, 3 dhe pastaj thotë, oh, nuk funksionon kjo punë. Kote kanë, fëmija im nuk ndryshon, po nuk i bërtit apo ta bësh të qëndroj në një vënd të caktuar duke bërë të mos ndjehet mire të jeti ndrydhur. I dashur prind, bëj durim. Ndryshimi për mirë do të vi, ndryshimi do shikohet pas afër një muaj, por nuk mbaron këtu, edukimi është një proces, kërkon vazhdimësi e durim. Shpërblim në vend të dënimeve, gjithmonë mos haroni, që një njerëzore ka më shumë prioritet të marrë gjërat që i pëlqejnë se sa ato që nuk i pëlqejnë, që do të thotë, jep një shpërblime nëse realizon një detyrë, dhe jo do marrësh një dënim nëse nuk e realizon detyrën, pra thënja e dytë, pra do marrësh një dënim nëse nuk e bën këtë detyrë që ti i cakton, është mirë të mos përdoret nga asnjë prind. Ndryshe fëmia nuk ndjehet i motivuar, por ndjehet i detyruar të bëjë një gjë. Aftësitë që fitohen nga edukimi me durim, kulturë e edukat, përdorja e fjalorit të duhur, respekt reciprok, dialog, janë ato që quhen fitore gjatë këtij procesi. Për shembull, fitore tuaja si prind, por edhe shumë më të vlefshme për fëmijën tuaj në të ardhmen, por akoma edhe më shumë për botën që na rrethon është. Fëmija juaj do di të komunikojë më mirë, të jetë i vëmendshëm, të jetë kërkues, të jetë krijues, të jetë vetëbesues e të tjerë e të tjerë. Pse jo? Mund të jetë një sportist në të ardhmen, një këngëtar, një piktor, një shahist, një futbollist, e sa shumë gjëra mund të jetë. Dhe gjitha kjo fal punës e përkushtimit tuaj si prind me këtë fëmijë. Mos ju duket shaka. Gjithçka e mirë vjen nga përkushtimi me dashuri dhe kërkim për të gjetur rrugën e duhur për të edukuar fëmijën tonë. Zoti ju bekoft. Dhe mos haroni të jeni falënderues për gjithçka të mirë keni dhe transmetoni këtë ndjesi edhe tek fëmia juaj. Pra ndihmojeni të kuptoj se të qeni falënderues ndaj gjërave, arritjeve që kemi, ne do të kuptojmë e do fokusohemi në atë që kemi e që na ka mbushur jetën. Faleminderit për vëmendjen. Dhe uroj me zemër çdo fëmijë të jetë sa më pozitiv dhe të arrijë gjithçka ai dëshiron.